Ai populli amerikan atje është vendi i parë, ai populli është vendi i parë që kalon nga eksperimentimi. Aty e konsideron si kavi eksperimentimi ata atje. Historikisht kështu e kanë konsideruar. Do thënë, ai është populli më i gjorë nga gjithë bota, Amerika është, do thënë sa nga aty kalon eksperimenti i parë. Po, ndërkohë që në botë ose në të gjitha ndej e shesin që Amerika, American's Dream. Po, ëndra amerikane, gjithë ëndra amerikane, të gjithë duan aty, edhe këtu në Shqipëri duan plot. Akoma. Që t'ikin. Ti, Alex, do doje që t'ikishe në Amerikë? Shkoj në Amerikë? E ke ëndërruar ndonjëherë? Jo, se ëndërroj, po e shikoj si mankth, do të thënë, atë çështjen e të vajtjes në Amerikë. E sheh si mankth në Amerikë? Do të unë vetëm që dëgjoj emrin në Amerikë, unë aty më kap alergjia direkte, do të thënë. Çfarë thua? Është, do të thënë, është sinonimi i gjithë gjërave negative. Po pse? Të më thuash po, për shembull, këtë ide. Të shkosh në Amerikë, më thonë, mos po më çojnë në persekutim. Kupton? Atje nuk atje s'ka, ata nuk atje nuk jetohet të burr.